Një mega operacion antidrogi zhvilluar në Korçë ka çuar në hetim 43 persona që merreshin me shpërndarjen dhe shitjen e kokainës dhe kanabisit në këtë qytet. Sipas policisë, nga 43 personat e proceduar, 10 prej tyre u ndaluan dhe 6 u arrestuan në flagrancë duke shitur drogë, ndërsa 3 të tjerë si pjesë e këtij grupi kriminal janë shpallur në kërkim nga policia dhe 24 persona po hetohen në gjendje të lirë. Ky mega operacion, sipas policisë, është në vazhën e dy aksioneve të tjera të zhvilluara një vit më parë po në qytetin e Korçës, që kanë çuar disa persona të tjerë në pranga. Gjatë aksionit u sekuestrua në total 9 kg kanabis, 388 gram kokain, një armë zjarri, municion luftarak, si dhe sende të tjera që shërbenin për shitjen e lëndës narkotike.